gjerë. Pra malku e qoft njaj birë shqiptare. Që ke gjukët për endis. Tra shëgim që nalja i pari. Tra shëgim si alena i fmis. Lokacionin mas këtë në fjallëve nuk kena nevoj me e tregu. Po dijet, po gjërgjfishta nuk ishte njeri i fundit që e ka bo këtë fshat me unjo frej gjithve. Tradita po vazhdon, po tash me diçka tjetër. Ku jemi për momentin? Atje, ju mi se ertë në fish, të këmërizi zanave. Normalisht nuk kena fare shancët me jo afru gjigandi që përmene ti. Dhe më thënë, ne kena bëj i fush tjetër kompleta e ka kene një bashku si kombit i jashtë zakonqëm. Ashtë të vërtit? Por nejnë ato njek rrugën, për mua sa shumë vogla. Ato që ka është bo me gjonë Shqipe duke përmledhë Shqiptarët bashkë, me unitetin, jenë ato mundu me futë ndjenjën e patriotizmit edhe në ushqim, sepse ushqimi është diçka që na lidhë me raj me vendin ku je, dhe më dhe një ngullë rajt në tokë. Rakia pjesë ushqimet. Po është të vërteta e fjalla një tekës të bëndzë? Me thonë drejten, një teke të bëndë se të fillojnë të bëndë të lumëtën, po edhe tri teke janë shumë ma mirë. A i lumëtërojnë pak? Po, gëzuar. Mirë se erdhë. Mirë se gjatëm. Kështu fillon tregimi im në fisht, e ndërsa teket në arrisin apetitin për bisedën. Kjo pjesë sa për masë kogja karakteristike pëndohet. Prej antikës dherë të kjo përpara supersonike, me thonë ashtë. Po, me thonë drejten, kjo që të kullë e arnume. Design, duke arnu me koncept duke prunë kohë. Traditën, gastronomin, ushqimin, mendimin, dialektin, folmen, teritorin. Pjesa mas shumë ti që pëmë interesan me pasë që keni arnu e kuzhina, a shkojnë a shumë? Po. Që? Mbetet kuzhina më e veçantë të Shqipërisë, por jo edhe pjesa vetme që do ta shohim sot së bashku me Altinën. Puna marr zoj. Çka je të bëu për momentin? Po, lulet bukra. Ti por ke vesh dupin ti. Apo ma japni lule me kombinuar me çop. Po, bëhet fort të horen. Kjo dronja, dronja është legendë Shqipërisë. Kjo ka shijen e kumullës së fortë. Ati ke menuar se vetë. Do e nëherojt e mrizit. Tu punojnë nuk zhuo vinë asreze dritet i tajtojmë gati si sklever, apo jo, Paolo? Ta shi në të dollë ke sola kryesore. Ta shi... Ata edhim ka pak raki. Gjithësysh. Duhet mi bojnë zmet veti do kërën. Pse për kusë të bojnë tjesh nësë si bojnë vetës? Po duhet mi bojnë vetës. Se pa këtë nuk shkonë, me thonë drejtër më beti. Për shqem, po dijet. Po që ka ma shumë që kështë mujtë me po, diçka që nuk kam Kosovë, kam fisht. Unë du të diftoj disa gjane interesante, si që ashtë u rizi për shemu, edhe du me të njofë me njështë të vërtet. Këto motocikleta që vendasit i quajnë papaq, përveç shies, i shtojnë udhimet edhe pak adrenalin. Nga mësaj e rizit neve shqiptarve me prodohet? Herën e parë, kena pas një teknik një Shkodran në ato kohë në. Që jenë kineza? I harrej për zotën në. Që ka qenë kineza? Edhe, ja. Edhe kinez kanë kanë, po kinez të më jërshin me kullim me këtë tjera, jo me milin. Me mbi 80 vite mbi supe, Paul Martini është i aftë që edhe sot të futet në parcelat e rizit. Ma sa vite po këthesh prap në menje partijë? Po, mas 30 vjesh, erda më këtu. Apo të përdoj kohëm si kur para 30 vjetë? I fort jam. Munësh kushtit e majshë zmetin ti prallën 60 kental. I dyllëm. Sa me kilogram kental? I dyllëm. I dyllëm, kërët. Epe morën me dyllëm se dushti. Dhe në 60 ka shku të në. 60, kjo pjesë metët në matematikat me bo në zyre, kjo puna e dynëmbe. Nga parcelat, bartemi në pjesën historike të fshatit fisht. Thank you.
Tu pra vla është vendi ku ka lindë a Gjergj Fishta. Ne për ju pak të veçantë, pak të me gjuhën, në arriti me nga bërë bashkë matë për ju. Përveç e saj edhe me... Edhe për mu ka kënë një fati malë dhe është një deri malë, privilegji malë që ka lehen fish. Normalisht kjo punë ka një mu shumë, por jam munu mos me abuzu me këtë pjesë. Të të shti përveç nesh, që jena një realitet, këtu e në dhe të restaurant të tjera, ashtu Oazi Fisht, që është mas liqenit, që punën shumë mirë si agriturizm, ashtë një tjetër që është hani lejkës dhe një tjetër që është hylli dritës. Jenë katër struktura, si përmari agrituristike këtu që kanë lindë mas nesh edhe ato, po një mojnë ekonominë e zonës edhe mikpresin turista. Tash, Altem, tash, ka pjesa tjetër interesante. Du me që keni vajzë që banë sapon. Qfar sapun e banë? Kjo banë një sapun artizanal duke përdore erëzat e zonës. Ashtë, thojnë, po që lidhe keti me restorantin me sapunin? Unë kam lidhe sepse unë du me promovu ekonomi lokale. Edhe kjo vajzë është një heroesh që në Vlinjës dhe Drimës prodhon ekonomi duke banë sapun artizanal që unë i veke hotelje edhe i shesë edhe këtë dyqani. Punishta është hap farë misionit katolik, tu e po se gruja shqiptare është një forte male, sidomos gruja e zonave rurale, që arrin me mbajt familjen duke mas pas me qanë, se kur i kje thona e morë kolaj. Edhe i kanë, e kanë ba, një fjallë e kanë sjellë këtë risi këtu të na, për milon një shansë grusë në shatë, me kaldu se Allah, ja, ka vlerët e veta e mundet me ba diçka shumë bukur ose shumë të mirë, mundu me thonë, me plot gojën, por si është jepi mundësi. Qka i dalën sapunat e të operatër në industrial që janë? Përveç se janë 100% natural, janë edhime edicionale, kanë dhënë dhe japin rezultat, kanë garanti 100% për gjithë shka. Përveç se pastrojnë edhe kurojnë një kosisht lëkure. Sapunat Zadrima i gjeni edhe në Kosovë. Ju mi prezim gjithmonë edhe këtë më punishtën tonë. Tregimi për Fishtën nuk do të ishte i plot, pa vizituar edhe pjesën ku prodhohet ushqimi, që sot këtë fshat e ka shndërruar në destinacionin e preferuar për shumë prej nesh. Kjo ka kënë burg politik dikur, ku ka nejtë për shumë familjet shumë, në faktët, në atë kohë intelektuale që NVA i dënoj. Mas kësaj, ne e morëm dorë, e kina rinë dërtu ka kënë i shkatrumë, me një projekt edhe design, për me e këthyn vlerë, për me e këthyn një vend të bukur, edhe kena vendin ku përpunojmë tamlin, bëjmë djathin e gjithë eksperimentet, kena vendin ku bëjmë reqelën dhe kompostot, kena kantinën e vendës tonën, edhe vendin ku bëjmë pastërmat e kur më gjakët. Kena edhe një meeting room, një salë takimesh për stafin e për tritë e për shumë gjanë. Do me thonë ai miti se që shka prodhohet këto është i vërtetë. Unë kam përshtypjen se po dhe bile janë të vizitushme me kuptu njerëzit se çka bëjmë me të vërtet. Për mu kjo ka marë anësi se kërit restoranti e hoteli jeni më ta. Mrizi i zonave mbetet shembull dhe manual për të gjithë ata që duan vendi tyre të rrisin vlerën përmes produkteve vendore.